Se në përgjithësi po që se të në dëgjonde dikush ne do të thoshte që këta janë votues jo të kurtit dhe kurti humbi votuesit e vet. Tani këtu flitet politikisht. Kam shumë respekt për zotin Berisha. Ky debat që bëhet lidhur me atributet ka një qeveri dhe qeveria e kurtit në këtë moment do të bëhet shumë i fuqishëm sa sa është bërë deri më sot në Kosovë. Në Shqipëri ne sigurisht mund të japim opinionet dhe analizat tona. Por gjithsesi në momentin që në Kosovë nuk ka ky debat në nivelin që po e bëjmë ne në Shqipëri. Nuk ka vlerë të shtuar kjo që bëjmë ne këtu. Sigurisht është pjesë analizës, por nuk ka vlerë të shtuar. Ndërkohë që politikanët e Kosovës, të gjithë, siç e thash, ai konflikt i madh që ekziston, duhet ta gjykojnë atë dhe të mbushin mendjen votuesve të Kosovës që kjo qeveri ka bërë 1 2 3 5 10 50 gabime dhe duhet të ketë në konsiderat këto 50 gabime kur të vi fushata tjetër. Për ta votuar atë tjetër. Kështu që pjesa politike që lidhet me këndvështrimet që kanë aktorë të ndryshëm të politikës në Kosovë, është çështje që u takon atyre. Ne thjesht mund të themi që nuk është koha për konflikt politik dhe nuk është koha për të ngatruar gjërat që s'duhen ngatruar. Kolege, ju pyetet me të drejtë për punën e një debati që bëhet me Tanin për parat. Po, për parat, për dinarin. Follow money thon ekonomi, ndiq parat. Ndiq parat. Po. Dhe unë them që në momentin që nga 9.2 miliard që është buxheti i Kosovës, 1.2 deri 1.5 miliard vin nga Serbia. Okej. Okay. Atëherë un po them ndiq parat. Pse? Sepse ta identifikoj unë se cili është terroristi dhe se cili është ai që merr parat. Në momentin që ti mi kalon të gjitha parat në bankë, personi që do vitë tërheq parat, personi që do marr parat, institucioni që do marr parat ka emër dhe mbiemër, ka numër llogarie dhe është identifikuar. Dhe unë e di që Bardhi Sejdare si ka marrë nga llogaria e konvertuar e filanit 10 miliard dhe do ta ndjek këtë tani se kam institucionet e mia do ta ndjek deri në fund dhe them çfarë po bën këy me 10 miliard, po ble armën 35 milion apo po shkon dhe po paguan çerdhen e kopshën e fëmijës. Pra, nuk është kot kjo teoria follow money, është thjesht për të ndjekur, për të kaluar në kanale zyrtare të gjitha ato që realisht janë dhurata, janë rroga, janë paga. Pensione, po. Kemi dhe ne në Shqipëri një qeveri afër nesh që paguam pensionet në Shqipëri. Greqia, që është Greqia. Po, sigurisht, pra. Po, ne nuk i themi që futi me çantë ato euro që vinë nga Greqia dhe i jepja minoritetit. Jo, kalon në bankë, merr pagesën në bankë. Këtë që po kërkon Kosova, dhe unë kur them që bëhet debati mes faktorit politik dhe faktorit që respekton ligjin, duhet ndarë këto dy gjëra. Unë jam dakord që ka shumë njerëz që janë kundër Albin Kurtit në Shqipëri dhe në Kosovë. Mirë, nuk po thon të ftuarit që nuk është nuk është i drejtë. Follow the money, po follow the money në veri të Kosovës, të cilën ti as nuk e kontrollon dot fare. Do të ta kuptojmë, do të kemi gjë të kontrollon NATO. Kontrollon pra japi çdo informacion e ke. Tani nuk besoj se Shtetet e Bashkuara, inteligjenca amerikane, inteligjenca gjermane, inteligjenca turke, inteligjenca britanike, nuk e di se çfarë ndodh në verin e Kosovës. Tani këto që përmendë nuk e kanë hedhur poshtë rregulloren e datës 27 dhjetor. Po mirë, asnjë nuk po hedhim poshtë, ne po themi ka shumë të drejtë ta bëj të gjithën, duhet ta kishte bërë në 4 vjet. Ne po themi çështë sigurie, nuk konflikt të çështje ekonomike. Ka ndodhur për 16 vjet, kështu të vazhdoj të ndodhe 16 vjet. Ka ndodhur për këto 4 vjet dhe për pse u bë brenda 3 muajsh dhe ti ta diskutosh me partnerët që të sigurojnë tërësinë territoriale, që mos të ndodhi një bajs tjetër. Po është diskutuar, sepse un po them që po nuk është diskutuar pra se nëse Shtetet e Bashkuara të vënë ty në diskutim partneritetin 27 vjetor. Jo, Shtetet e Bashkuara kanë kërkuar që mos ekzekutohet në mënyrë të penjëhershme. Nuk kanë thënë, po sigurisht për këtë po themi edhe ne këtë. Po të gjithë kanë patur informacion. Po të gjithë kanë patur informacionin 27 vjetor është publike rregullore dhe nuk ka njeri që mos e di këtë informacion. Bile bile po ty në faqe. Po ja, edhe zoti Kurti e pranon që nuk është konsultuar dhe nuk e din ai sa duhet. Po ta ka thënë pra ja sot. Në faqen e Bankës Qendrore. Ti vetë lexoni këtë. Pyetjet dhe përgjigjet që e Banka Qendrore. Një set të tërë pyetësh, 25 kam lexuar vetëm sot. Se më gjithë mendon ti gjithë qytetarët e serb, gjithë ata mund. Po ne jemi këtu edhe punojmë çdo ditë dhe nuk e klikojmë kur Bankën e Shqipërisë. Ka institucione, ka institucione pra, do ta kishte afishuar edhe kështu për publikë. Ka institucione dhe e din këtë gjë. Është tjetër gjë pastaj kanalizimi në nivelin politikë dhe të konfliktit. Tani po ju duaj. Ke diçka për këtë pjesë para se